Doja të flisem fakt me që sot u bë konstituimi i grupit parlamentar demokrat dhe si fillim dua të shpreh falënderim të sinqert për kolegët e nderuar që flas sot në emër të tyre. Ne faktikisht kemi një histori të përbashkët si demokrat, por gjithashtu ne jemi këtu sepse ndajmë një vizion të përbashkët për sa i përket zgjidhjes së krizës politike në vend. Dua të gjithashtu të vë në duke dhe në vëmendje që këta demokratë të ulur sot këtu janë demokratë që vërtet kanë dhënë kontributin e tyre në zonat e tyre, kështu që unë shikoj ata si një përfaqësues të denjë të këtij grupi dhe të demokratëve dhe qytetarëve demokratë në të gjithë Shqipërinë. Kështu që jam nderuar në fakt që i përfaqësoj ata sot dhe flas në emër të tyre. Gjithsesi, më lejoni që të flas ndoshta të skicoj një platformë, një mini platformë në mënyrë të përmbledhur se cilat janë synimet dhe objektivat tona si grup parlamentar gjatë jetës parlamentare që ne do kemi në këtë legjislaturë. E para, më duhet të them që ne do përfaqësojmë të gjithë demokratët të cilët nuk kanë qenë dakord me dorëzimin e mandateve. Do përfaqësojmë ato demokratë të cilët duan që ne t'i përfaqësojmë në parlamentin shqiptar. Për post denoncimeve që do bëjmë të gjitha aferave, skandaleve të kësaj qeverie, të kësaj mazhorante, ne gjithashtu do shpalosim një alternativë të qartë për një vizion të Shqipërisë së nesërme. Kur flas për vizionin e Shqipërisë së nesërme, un kam parasysh tre pika kryesore. E para është reforma zgjedhore dhe ndryshimi i sistemit. Pra, ne do përpiqemi dhe të luftojmë në çdo mënyrë që ky parlament të bëjë një riformatim të sistemit ton të kalibër politik, i cili është shndruar në gjeneratorin e të gjitha të këqijave të qeverisjes në Shqipëri. Shumë shpejt ne do paraqesim projektin ton të detajuar për sa i përket kësaj platforme dhe do të japim fund partitokracisë në vend. Jemi të hapur të nënshtrohemi çdo diskutimi të gjerë publik dhe shoqëror për të folur për një sistem politik më të denj. Gjithashtu do mbështesim reformën në drejtësi dhe procesin e integrimit së Shqipërisë.